punime të dobta apo nevoja për parkim. Krahas sheshit ekzistues, porabilitohen edhe pjesë të tjera afër bizneseve private apo edhe të lulishtes. Projektet e para të rilindjes urbane në Berat u realizuan në vitin 2014-2016. Megjithse kishte disa oponenca sporadike se këto sheshe nuk do të ishin funksionale, sërish u realizuan. Por vite më pas, vetë institucionet vendore e pranuan se sheshet ishin të nxehta. Një nga firmat fituese të projektit të parë GPG Company mohon që të ketë bërë punime të dobta. Nuk bëhet e pjesë ime ajo. Nuk bëhet e pjesa juaj? Jo, jo. Kanë qenë tre firma aty. Unë kam pas në turizmi, në drejtim të komisariatit, nuk ka lidhje me problematikë. Megjithatë, sipas këtij dokumenti, tenderi i radhës u realizua nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, i cili akordoi 396 milion lekë të rinj. Fitues u shpall kompania Agicons me një vlerë prej 270 milion lekë. Në këtë tender kanë marrë pjesë 19 firma ose bashkime firmash, ku 15 prej tyre u skualifikuan. Oferta më e ulët në këtë tender ka qenë 225 milion lekë, ofertë e cila u skualifikua.